as gjithasaj rruge arritet të vish në kohë për çajin. O, me sa shoje pak me vones, djalosh. Oh, nuk e di, vërtet? Po, tani unë quhem Merlin. Po, ti si quhesh, Birim? Unë quhem Artur, por të gjithë më thrasin Far. Po, sa i bukur ky bufi i balsamosur. Ç balsamosur? Si the? Që nga i gjall, ma di dhe flet. Sigurisht, shumë më mirë se ti. Oh, heja këtu, Arkimed. Heja këtu, dua të njihesh me Farën. Duhet ta falësh, është vetëm një fëmi. Fëmi? Fëmi? Unë nuk shon do një fëmi. Oh, më vjen keq. Nuk ka gjë. Është shumë i ndjeshëm. I ndjeshëm? Ha? Kush? Çfarë? Oh. Nga e dinit ju që unë... Që do të vije këtu? Po unë jam magjistar. Parashikues fati. Kam aftësinë të lexoj të ardhmen. Shekuj të tërë në të ardhmen. Madje edhe kam qenë aty, djalosh. Unë kam parë shumë gjëra. Sigurisht janë vetëm plane dhe modele të vogla. Kjo për shembull është një lokomotiv me avull. Ja tani do të niset. E bukur apo jo? Kjo do të shpiket pas qindra vjetësh. Do të thuash që ti shesh do gjë për para se të ndodh? Po, gjithçka. Gjithçka, Merlin? Jo, gjithçka. Unë e pranoj që se dija ku do të vinte për çaj, por siç mund ta shohësh, gjeta vendin e saktë. Djalosh, jeni shumë i shkathët, zotri. Po, më mirë lare fare, zotrin. Më thirr thjesht Merlin. Tani, do pak sheqer, djalosh? Oh, po, faleminderit. Ju lutem. Mirë, sheqer. Sheqer. Jo, sillu mirë të thash, mysafirët në fillim. Mirë, thuaj sa do, djalosh. Mjafton. Ke shkuar në shkollë? Oh, po. Po të vitem të bëjmë shqytarës. Po se regullat e luftimit të skerbës edhe të turneve dhe të kalerimit. Oh, po, shumë mirë. Kjo është... Jo. Unë duhet të them një shkollim të vërtet. Matematik, histori, biologi, shkencët e natyres, anglisht, latinisht, frëngjisht. Jo, mjaft e marrë të drejki, mjaft. Porcelani pa cipë, juvë dhe pata. Djalosh, ti nuk mundesh të... Nuk mund të rritesh pa marrë shkollimin e duhur. Oh, them se jo, zotri... Merlin... Atëhere unë do të bëhe mësuj sytë. Por unë duhet të kthehem në kështil, do të më kërkoj në kuzhinë. Oh, shumë mirë atëre. Do të bëjmë gati valigje, do të nisemi. Shiko këtu, djalosh, ka për të pëlqyer.